Të pesta këto çifte kanë hyrë në një votim 24 orësh dhe ka ardhur momenti që ju dhe ne dhe të gjithë së bashku, bashkë me publikun, të zbulojmë se cili është çifti Alba Arditi. Që do të ketë një dasëm. Alba Arditi. Pse? A pa dhe fytyrën tone? Bashkë me ta. Jodi me Elin është. Elin me Eliona Klodin. me... Me Klodin. Me Klodin. Çifti fitues përmes votimit 24 orësh në Instagramin e Big Brother është Eliona dhe Klodi. Të përzgjedhur nga publiku për të patur një dasëm që është edhe traditë në Big Brother. Respekt. Dasma e Big Brother.